Gjithësësi... Uh, jo, po ju pyë e pra... sja, vërtet besoni se uh, Zodi Berisha ishkru e Ministri Shqipërisë President, mund të rezikoj burgun, pra mund të shkoj në burg. Të gjithë e dim uh, këtë proces gjysor i cili ka njësur, po duke të se nuk ka krye, me tërheqje reqje uh, avokatës të vendosur kryesisht uh, me bojkot të palës mbrojtëse, me procedura më ka ardhur fleta, së më ka ardhur e kanë firmosur, se kanë firmosur. Pra... Po jo, uh, unë mendoj që sigurisht është është shumë e mundshme që zot Berisha të dënohet sepse nuk besoj që Spaku do ta kishte nisur këto hetim pa pasur një lloj bindje që kjo pra ekzistojnë gjasa të mira që aty të ketë fajtorë dhe të cilët do të do dënohen. Ë uh, tani deri dje ndoshta ishte do dënohet dhëndri i tij apo zoti Berisha kjo vlen për të parë, po fakti që ka një akuzë ndaj Berishës do të thotë që nuk nuk do mjaftohen me dhëndrin, se jo më kot e kanë e kanë përfshirë në në pra akuzë, ka është në, në hetim, pra kanë hapur hetim ndaj Berishës. Çiko deri dje duke e pamundur që Berisha të ishte i hetuar. Do të thonë duke një, pra ata kanë 30 vite që nuk e dënojnë njëri tjetrin, as Rama Berishën, as Berisha Ramën. Pra kur Berisha ishte në pushtet, pavarësisht se Berisha kishte pushtet mbi gjykatat, kishte pushtet mbi prokurorët, ta kanë kontrolluar. Sot më shpolur gjithë... për këtë marrëveshje të fshehtë, po them drejtën kurse kam kuptuar. Ju si e shpjegoni? Po, do të thonë, ideja është kjo, janë disa fakte që unë i shoh. Pra kur Berisha ka qenë në pushtet, pse nuk ka dënuar zonin Rama? Ka kujtojmë që ka pas komisione parlamentare kundër zotit Rama, ka pas akuza pafundësisht për korrupsion, është akuzuar Rama si si zoti 20% që jep te pallate dhe merr te 20% është është të çdo është akuzuar për korrupsion ka... politik, po më sa duket s'ka pasur fakte të qëndësishme. Pikërisht Se kur Zoti Berisha nuk e çoi në gjykatë seriozisht, pra nuk pa atë një hetim real kundër Ramës. Nga ana Uh, gjithashtu zoti Rama kur nuk e çoi zotin Brishën spak, në, më fal, në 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 pokurri dhe nuk pati një tim kundër Brishës. Ai që po vepron tashmë spaku i cili dukshëm, po vepron edhe kundër Ramës, edhe kundër Brishës. Pra duket që janë faktorë të tjerë që po e nxisin spakun që dhëtoi. Nga ana tjetër, ajo çfarë shohim, këta jo thjesht nuk e kanë sulmuar njëri tjetrin, por këta e kanë mbrojtur njëri tjetrin dhe këta kanë bërë biznes së bashku. Për shembull, edhe tek cili ka qenë këtu moment Kdo që e, e ka mbrojtur njëri tjetrin. Një Por ne themi që uh, para pak muajsh dolën 64 kull, 4 kull, të cilat iu dhanë njerëzve të Zotit Berisha. Po jo vetëm kaq, po edhe edhe 20 e çast vite parë, 20 vite parë sa i bie, do të thon 15 uh, vite parë ndoshta, uh, Rama i ka dhënë leje ndërtimi për dy pallate Zotit uh, Berisha tek kompleksi Partizani. Dhe vetëm kaq, po Rama uh, ka bërë transferimin e truallit nga të uh, themi nga uh, terren sportiv në truall ndërtimi duke duke kundër pra duke dalë edhe kundër uh, planit urbanistik qytet. Pra ka shkelur planin urbanistik Zoti Rama për t'i dhënë mundësinë Zotit Berisha që të bëj 5.4 milion euro nga 130 metra katrorë që ka pasur aty. Pra këtu tregon që këta kanë ndihmuar njëri tjetrin pra në një farë mënyre, këta kanë bërë korrupsionin së bashku dhe këta e mbrojnë njëri tjetrin sepse